Shpalljet publike për drejtor dhe pozicionet e tjera drejtuese në institucionet shtetërore do t'i shpallë një organ i ri shtetëror, komisioni përbër prej 5 antarëve. Ky organ, i cili së shpejti duhet të formohet me propozim ligjin e ri për shërbime menaxheriale, do t'a udhëheqë të gjithë procedurën për zgjedhje të personave drejtues. Më në fund do të paraqesë një propozim të 3 kandidatëve më të mirë në qeveri. Bordin drejtues ose ministrin, që ruan të drejtën e diskrecionit për zgjedhje. Qëllimi i ligjit, si shpjegoi ministri Damian Manchevski, është që të depolitizoj dhe profesionalizoj administratën. Shpërdorimet e sistemit nga e kaluara nuk do të thotë që ministrit dhe bordet drejtuese nuk do t'i kryejnë përzgjedhjet dhe emërimet. Në fakt ajo është puna e tyre. Por ajo që ne duam të bëjmë me këtë ligj është që secili nga ata 3 kandidatë qytetarë të jenë të sigurt se janë profesionistë, kompetentë dhe me integritet të mjaftueshëm personal për të bërë punën e tyre. Në fund të ditës, po ne do të kemi diskrecion të vendosim për njërin nga të tre, por jo nga 33, për aq sa mund të kenë konkuruar në konkurs, tha Damian Manchevski, ministri i administratës dhe shoqërisë së informacionit. Antarët e komisionit që zgjedhin kuadro të lartë udhëheqëse nuk duhet të kenë lidhje partiake më shumë se 4 vjet, duhet të kenë 15 vite stazh, të jenë profesionistë dhe mund të rezistojnë ndërhyrjes politike. Komisioni do të ketë një mandat 5 vjeçar dhe zgjedhja e antarëve do të jetë publik në parimin e zgjedhjes së një komisioni antikorrupsion. Ligji nuk do të zbatohet për gjyqësorin, prokurorin, institucionet e sigurisë, mbrojtjes, ushtrisë dhe komunat, si dhe ndërmarrjet e qytetit të Shkupit.